nuk është një happy ending. Muriel nuk takohet me Birin. Sigurisht nuk është një happy ending, po ndoshta krahasuar me botën ku jeton, ndoshta është një vërtet një, ndoshta jo për ne që e shohim nga jashtë, për klishet tona, që zakonisht një happy ending është që Muriel i kthehet familjes së lumtur. Po mund të jetë happy ending në një botë tjetër për të. Ndoshta është një happy ending për të.